Është 16 vitradhazi që Bashkia Lezhës organizon festimin e ditës së shtektarëve. Kjo fest mbar qytetare e kthyer tashmë në një traditë të bukur, organizohet në ndërim dhe respekt të gjithë emigrantëve, të cilët në kërkim të një ëndër të re dhe jetë më të mirë, morën rrugët e kurbetit duke lënë familjet dhe vend në rrezik jetën e tyre. Qytetarët shprehin falëndrim për punën e bashkisë në transformimin e Lezhës, por dhe për këtë organizim kaq të bukur festiv dedikuar emigrantëve. Sot është një ditë e shënuar për qytetin ton. Shumë vite më parë kjo ditë u quhet dita shtektarit. Dhe pasaj u kthye një traditë e bukur për Lezhën ton. Unë jam një baba që kam dy mërgjimtar në Evropë. Edhe mërgjim do thot mal. Ka vite që dita shtektarit na mbledh gjithëve dhe bëhet një fest shëmbullore, shumë simpatike, shumë e këndshme, ku malli shpërndahet të gjithë, si thot poeti i Lezhës, me didashi gushti adheut. Edhe kjo është vërtet gushti adheut, sepse emigrantët japin një kontribut papam në mirëqenjen të familjeve, në lumturinë, edhe pse janë larg. Për orë të tëra, skena vijoi thjetë pushtuar nga grupi muzikor Elita 5, që u prit me entuziazëm me duart rokitje nga emigrant qytetar e pushues të Bregdetit e Lezhës, të cilët kishin të imbushur sikur më parë sheshin Gjergj Kastrioti.